Ai një herë vajza e detit me shpirt eksplorues. Ananina nuk e kishte menduar kur se pas lundrimit të parë me bark me vela në vitin 1998 në Genova të Italisë, deti do të bëhej dashuria e saj më e madhe. Talia me bark ishte një rastësi e bukur që dhe sot e kujton me nostalgji. Që nga i moment, njësoj si dikur eksplorator të kontinenteve dëshira për të eksploruar botën për anën, u për qëllim në vetë vete. Ka lundruar në dy oqeane, ata Atlantik dhe Indian, që ka qenë njëkohësisht dhe distansa më e gjatë që ka bërë. Gjatë kësaj kohe, ka shërbyer në kuvertë, si edhe në kuzhinën e anijeve me ekipazhe të komësive të ndryshme. Duke qenë se kishte shumë kohë në dispozicion gjatë udhëtimeve të gjata, zbuloi pasionin e të shkruarit, gjë që e finalizoi me dy libra të shkruara gjatë mbrëmjeve me hyje. Një me prallla për fëmijë dhe një tjetër që ka botuar pak javë më parë ku tregon jetën e saj midis detit e tokës, dështimeve, ëndrave apo sukseseve. Destinacioni i radhës, askush nuk e di, por fakt është që Ana do e shijojë shumë kudo që të ketë det.